Më përshëndetit e ngrot gjithë shikuesve të emisioni Një Kafe me Labin. Është knatësi e madhe kur je po midis kodrës kështu. Është ma tjepër tek një imazh I këti vendi, truma për ndryshe, truma I thojnë, po unë jo që jam tek ky imazh I këti, sepse ne e dim që imazh I këti vendi, imazh I këti qyteti është I madhe Bujar Qamili. Kështu që është knatësi e madhe sepse sët dhe të jemi bashkë me Bujarin në përshkodrën e bukur. Përshëndetje, unë të falenderoj sincerisht me gjithë zemrë që më zollë Bujar Qamilin për të folur të qka përshkodrën, edhe me vjen mirë që fillu me këtu të ke një mash, si që the dhe vetë, ashtë truma e dugajve të reja, një nga simbolit I qytetit tonë, por shkodra nuk ka vetëm këtë ka shumë të tjerë, të cilët thëmë që do t'i përmendim e vëjtë gjatë rrugtimit tonë në misionë. Po, në falenderoj për ardhën tënde nga Kosova dhe jam shumë I gëzuar. Bujar, sa shpesh ki pi ujë këtë pjesë këtu? Me thënë të edhe me pi kam pi shpesh ujë, po tash nuk qëtë ma. Tash nuk qëtë ma. Aja për ju dhe ma hersh me po, ta kujtonë këtë pjesë? Njëfet si truma dugajve të reja, njëfet nga gjithë shkodranët. Bujar, ecim tutje, ecim në për pjesën më të bukur që e ka Shkodra, pjesën e dyqaneve, që janë edhe dy kaqe, që e karakterizon dhe me thonë gjithë shka të ka jo e vjetra, por duke më sëharua asë njëherë, sepse e vjetra u gëshëtu gjithë shka me modene, mrenda për mrenda, edhe është një bukur që ka vizitor shumë pikrisht në Shkodrën e bukur. Faktikisht të flasësh për Shkodrën duhet në ditë edhe në të tërë, sepse është më në vërtet një qytet historik, një qytet që ka prurdu gjithmonë artë, kulturë, sportë. Por kohët e fundit janë bërë disa restaurime jashtë zakonisht të bukurat të mira, që të mos të këtë qendrë ku ne të ashtë një po ecim, si shquet që se thash parë duga e të reja, edhe vazhdojmë drejtë rrugës e pedonales për të dalë, si që thuan, në Shkodranë gjithmonë në pjatë. Edhe kështu që unë dojë përgjigjem për qëfar do pyjtë që ju më të bëni. Jo vetëm për Shkodrën, por ne të flasim edhe me ty personalisht për gjitha të arritura tuja, për sukseset, për këto, po kryesisht, masi qemi të Shkodra, kështu që unë e di që gjithmonë këndohet edhe shpesherë kur kam Shkodranë, në emision thëmë Shkodra ka plët dashuri, kështu që unë e di që edhe gjatë ditë e sotit për ma japin dashurin Shkodranë. Ashtë me të vërtet që Shkodra ka me të vërtet shumë dashni, për asyre sepse ajo është edhe një nga qytetet e luleve. Dhe me thane për shdo herë në Shkodra, për shdo vjetë bëhet festivali I kangës, si cili kushtohet luleve. Po Shkodra gjithmonë, edhe kangët tonë Shkodrane, kanë një prioritet në dashni dhe në lule. Pra Shkodra të falë dashni, është mëse vërtet këtë që thoni ju. Shkodra, jo vetëm Buja Qamili, që është Shkodranë, ose të që Shkodranëve, por edhe juve që vini nga rrethet e tjera, ndjeni mirë në Shkodrë, sepse është me të vërtet një qytet të për mikëpritës, me safiret të inëronëve I respektonë jashtë masë. Mu po mlem për shtype, ja, po ishe edhe ato goca që janë naltë atje. Ja, këmë vajzë, për shemë vajnë njërë këtë, e njofte këtë, e njofte kush është? Po, po më njofë. Labin, I Kafe me Labin. Pa mu po, Kafe me Labin. Ato që janë atje? Po. Zakonisht, edhe këngde, ora 2 e natës, dilte dera. Dilte porra, po, ata janë alë atje për qemë, vetë atje për rrinë, po bimë kafe, po knasin. Bujare, kur jemi të Shkodra, unë gjithmoni ki kënu me dashni këti vendit. Edhe nuk I këtë ratu këtë vend, nuk I largu prej Shkodrës. Unë, Labi, po të shprejmë drejt për drejtë, me sinceritet që nuk më ka shkuar në mendje në një herë se mund të la këtë qytet bukur, se mund të la Shkodra. Asë edhe një herë, sepse këtu jam rritë, këtu kam shëshnine, mitësine, këtu I kam dhe gjitha, këtu mora dërë të rëkitet e para, këtu u bëra kanktarë, Shkodra më bëni kanktarë. Edhe kështu që I kam shumë dytërime, pra në ajo nuk mund të la. Unë kam pasë shumë mundësi, të jetoj në vende shumë të bukra, në vende shumë të mira, duke përfshirë Australia, Amerike, shumë vendet e Europës. Por gjithë mund ka përqy lagja e me aty ku jetoj unë, si që qyëm na nocej,
edhe ajo më ka pëlqyer më shumë edhe dashnia se të falet Shkodran. Është më të vërtet një gjë shumë e bukur. Dashnia se të falet Shkodra duhet të them një diçka. Kur jepe, në çështë do jepe një koncert, edhe do jepe në të gjithë Shqipërinë, thonin që kjo koncert është dhënë Shkodër? Ja. Jepi në Shkodër, herë po e përqej Shkodra, dhe ta përqej gjithë shumë. Dhe me thonë, Shkodra gjithë mërë e ka e bulen. Ose kanë thanë për njerin, pse është ka që ditur Labi? Shumë i ditur Labi, pse ka që ditur? Qa Shkodër ka marru? Jo, Allah, s'ka marru Shkodër, pa jetur Shkodër. Ose si dhe që prajeshin poetit të mëlaj Shkodra, dashnore e qëllit kaltar. Dhe me thanë, që këtu, ka marrë atë spondën që thoni ju, atë falë Shkodra dashni. Dhe me thanë, që këtu ku thohet, ove shprej që Shkodra dashnoria e qëllit kaltar, dhe me thanë, me të vërdet ka i dhe me thanë jetë madhe. A mba në mend gjatë gjithë të viteve të karierës tonë dhe sa Shkodrani ki marrë tu? Që ki kënë du ndarë, se më kërë. Pasha, zote, me thanë, drejtër më lapë, janë shumë, atë shumë janë, sa që për shemull, ka në një që e shofë në rrugët në nalë, më thotë, bujarësi e, mirë, më thëmë, si duke, që ki bëha mirë, për ka e 7-10-7-5 vjeqë. Dhe, më thotë, nuk s'manë men. Më thotë, nuk s'manë men për zote, në thashtë, nuk s'manë men. Thatë, më ke pa dasë në burë, thotë, kërë jam martuhën. Ja, ma e thamon, ma e më duke të vedi mu si ishin vjeqë. Ua, dhe më thamë, kam ba shumë gëzime familjare në qytetit dhem, edhe vazhdoj të jemi pranishëm, pa diskutim shumë ambjente familjare, por e kërësoria jemi është që unë jam një këngëtar skenik, një këngëtar i skenës, edhe kam kryuat e portretit dhem, si buja në skenë, edhe nuk i mungoj absolutisht asë njëherë skenës. Unë e di që Shkodra është djep i artit edhe i kulturës. Njëjtë na që shretojmë për Gjakovën. Pa. E di që shumë emra sot që janë në skenë, janë pikrish për këti vendi. Ta shti, që jemi të drejtë dhe sinqertë, drejtë për drejtë. Unë e kam në gjuar shpesh këtë shpreje. Gjakova, Shkodra, kanë të njëtë në kulturë, dhe janë të njëtë, por unë të thoja që po të referohemi fakteve. Fakteve, të sakta, e? Të sakta, Shkodra ashtë qytet që ka furnizuar gjithë Shqipërinë me poet mall, me artista filmësh, me futbolista, sepse nga Shkodra shumë kanë ndalë futbolistat më të mëdhej të kohës, si Lore Buriqi, Amazan Ragami, Medir Zhega, i Malli, Sapabizi, e shumë të tjerë. Vetëm në tani kohët e fundit, presidenti Zoti Ilir Meta, respekte, sotin në Shkodër, mi 26 tituj mjeshtër të mlaj, të cilëve është përndanë futbolistave. Shkodra Mosarose ka furnizu me aktoret më të mirë që kanë dalë në skenë, duke fillu me Nrek Këshkjezin, me Nrek Lucen, me Roza Gjugjen, me Rikard Learjen, me shumë aktor t'in ka Kurtin, shumë aktor të tjerë të cilët i kanë dhanë jetë Shqipërisë, jo vetëm Shkodrës. Në qoftë se gjithë këta artista, apo futbollista, do të qëndronin në Shkodër, do të rrinin në Shkodër, Shkodra do të ishte kryeqyteti i Ballkanit. Për artë e kulturë, kaq shumë i ka dhanë Shqipërisë. Bujar, po kanë lëviz, prej një vendin një vend tjetër, si do që tjetë, ju që jeni besnik, kini qëndru në Shkodër, edhe ata kanë qenë besnik, po mbi gjitha mirë që kanë mund. Ne bëm bashkët një intervjist, erdhëm nga Dugajt e Reja dhe po vazhdojmë në rrugën kërësore të pedonales edhe po dalim pjatës. Ti, nuk në gjove e knaci, ku njerëzit në përshnesin e në nërojnë e qeshin e bajnë fotografi. Gjoma knaci nuk ka. E, knaci ka. Gjoma knaci nuk ka. Pse të shkojnë në Italijë në Suedi, kur kaloj aty e kërkosh nuk më dhëtësie. Kaloj, kam shku, në kam në Italijë, si më thonë, njerëz, shkoj e rritë që nëroj, dalë mjes me pi kafe, kërkosh nuk më thëtë si ke nje, kërkosh nuk më thëtë dante a mirë, a shusën së dojmë e ditë ja hiqë, a se ku shi, a shte kje, unë nuk jam su ma atë lojë nërët,
Tash un du si kur kanë në qytet duam formë valla me qesh njerëzit mu me pa fotografia etj pa tjetra ajo është më e bukur. Bujar, kur flasim domethën për bujarin edhe për bagazhin edhe për muzikën edhe për këngë, shumë hite. Shumë hite thuja që edhe sot e kësaj dite këndohen edhe janë pavdekshme. Ripërpunimi me Luana Vjollcën ka pas një sukses shumë të madh, vera pranvera. Mendon që duhet më shumë ripërpunohen këngët e vjetra të cilat i keni pas? Se unë e kisha në kokë a pranvera, pranvera, se e kam pranvera, disa shka ka jota. E disa ma ke thanë tisa herë, ma ke thanë tisa herë. A pranvera, pranvera, ma ke shprejt. Ma ke shprejt tisa herë që i ka nga maj përqishme jota e repertorin dhe, ma shka pranvera, pranvera. E di shumë mirë. Ajo mu ka fiksu në kokë, për kisha pas qef edhe me pa të ripërpunu me a pranvera, pranvera. Të thëmë të drejtën e qasë, si të e propononin pranverin, atë lenim do një orkestrusi mjeshtër, thëmë se më të vërdet do të dojnë këtë diska tjetër, këtë diska e re, këtë diska që do të knashë shpirtin. Se melodikisht, ashtë më të vërdet kanë që unë, a vësat e kësaj dite e këndoj, edhe ndjej prapë knatësi. Unë e di që vera vjenë ashtë ma te për që sezona e darsmave, atmosfera fillon dhe me tonë. Bujari jo vetëm sezonën e verës, por nuk ndalet asë një herë. Për një vendi, një vend tjetër, për një shteti, një shtet tjetër, për një qytet tjetër, duke kënduar gjithmonë për atë adhurus të vetë cilë ti ka. Unë e vazhdoj të këndoj për tave, nuk pushoj asë një herë, nuk ka javë që nësë kam koncerti asë shtetit, dhe që nuk jam në shpi. Por kjo do të vazhdoj edhe për kohët e tjera, sepse unë e shofë që njerëzit kërkojnë nga anajime shumë. E shofë që njerëzit me takojnë rrugë, me thonë, aman në atëgjera vë një kangë të re. Unë shofë që njerëzit thonë kur për abat një koncert si që ishte aji vjeqme në Palatë e Kongresa, recitali. Unë shofë që njerëzit me thonë aman mërë, mas të abat një koncert në Tiranë, se s'kena mundësi me ardhë, po banë një në Shkodër. Faktikisht, unë e kam dhënë një fjallë që një koncert recital të imit më do e jepë një disë Shkodrës. Por e do të ndodhë shumë shpejt, edhe për këte jam shumë i sigurt. Edhe kur do të ndodhë, më s'hara, që do të na informosh se na do të jemi këto? Unë thamë që në muajin e verës që e kavë të turistave që vinde emigrantët nga gjithë Europa, dhe me thamë do të jetë me të vërdit dhe qka e bukur, ose do të ajapë këtu në shesh, ose do të marim lehe në këshidhën bashkjake o të ajabë në Velipoj, në qenër Velipojës, në plash. Bujarë, kime ndu për ndoni kongë, për ndoni projekt të ardhëmën? Të thëmë të drejten... Tafër më kështu qërështë. Po, të thëmë të drejten, unë qef nuk pata me zbulu, por ti nuk më lënë gjau pa zërë, ti nuk lënë gjau pa zërë. Tani po përgatitemi me një muzikë, thëmë se është e bukur, dhe të një kompozitori Tiranës Gzimneri, me muzikë të Gzimneri dhe me tekste Ramazan në Qekës, është një duet që e thëmë do të matemi mirë kur të nëzirim, sepse nuk do të bim në nivelin e duetit tjetër si shka qena i, do të jemë së bashku me Jetishin. Me Jetishin, da më tërë me Dzenin, e zvullum që me zvashë me Dzenin. E flitet për një vajzë Gjakovare, o për një vajzë Shkodrane. Ku shkojnë nuse njena, ku shkojnë nuse tjetra, se si dalin, me qenë se i përmen me Gjakov Shkodit gjithë mund parë. Kur jemi tek kjo bashkëpunimet, unë i di që ki pas shumë bashkëpunimet, dhe me tërën edhe me Kosovën, me këngëtarë Kosovës. Pase me Shkurten, kam pas me Aferdita Demakun, kam pas me Dzenin, kam pas me këngëtarët Kosovarë, kam pas shumë bashkëpunime. E vëmë ka dalë jashtë zakonisht bukur, ka dalë me shumë sukses. Edhe Kosova nuk është që përkraha dhe nuk dënë, për Kosova dojmë pa fundë. Ti nuk mund të imaginosh që para ditën edhe dje, para ditë e para dje, këtu në bashkë në këtë qendrë ku jemi bashkë këtu, ishte e mbushur me nga Tetova vë nga Gjakova, edhe mund kemë ba nga i vendi aty, diri këtu për 50 metra mund kemë ba mi 200 fotografia. Më thanë që i këshin shumë dëshirë. Gjakova herë, Gjakova është e pa diskutushme. Është e pa diskutushme. Ne kur shkojmë në Gjakova përbëdash me ba një këzim familjar, e njëmë vendin si në Shkodë, repertori është ka e të njëtë. Sepse, më të vërtet, Gjakova të lenë me kënonë, të mi fjalë. Vashdo vla kënonë, dhe se është problemi mu që me këcujonë. Unë ka marrë me të një që ty. Nërshëm me shumë qytetet e tjera, për shambull,
kur shkon në qytet tjetër sa fillon me këtu si thonë në shqiptar në gazetën me lexu çon an kom. Tu kthy. A kupton? Çon çon gjithë qytetet tjera çon fill. Në Gjakov në Nurë, Gjakov am kthat kanë Sevdalie, më kanë Shodrane, se i donë. Është shumë në mesme su mesyrin, por donë me këngë të bukura popullore Shodrane. Jashtë mas. E bona një ultim shumë të bukur prej atjehit deri këtu bashkë me ty. Edhe shkëputëm diçka momente të bukura, momente interesante. Unë e di që bujari nuk ndalet asë njëre, bujari është i gjithë shqiptarve kudo që janë në përbot, përshka këse dojnë, qmojnë, të respektojnë. Po, unë të falenderoj edhe njëherë me gjithë zemër për ardhen të ndër në Shkodër dhe që me zgjolloj mu për kaq minuta, do të japë një argument kretë të shkutër, që ka një domethënie jashtëzakonisht madhe, kur flitet gjithmonë për Shkodrën dhe dashninë që kanë Shkodranë mes njëri tjetrit, këtë e tregon zotrit lutem, xhamia, këtë e tregon kisha, këtë e tregon edhe kisha ortodokse tjetër, janë të tre bashk edhe ka një afërmitet edhe një shëshni vlaznore jashtë zakonisht e mirë në qytetin e Shkodrës. Për këte ne jemi majmë rekord, jemi në vend parë. Ka është mos e vërtet. Ju falenderoj shumë. Bujar, të punon shneta e mos të nalë zani asë një herë. Falenderoj. Ta përshtesi që dikë Labin, a pran vera, zoti të bekoft, a pran vera, emni mos të haroft. A pran vera, zoti moj të bekoft, a pran vera, emni mos të haroft. Ishim bashkë me marketing, po uroj që diçka të bukur dhe interesant, aqë ma te për këtë të djele për jësillim, jam prapë para shankut për ndryshe të një kafe me Labin, ku zakonisht të përgatit i kafet, hajde se për qesë edhe një kafe, edhe pse për vetin tavolinë, kome, po e qita jë mësu këta me dy, mi bo dy kafe zakonisht, po e bëj edhe një kafe tani taze kështë për e pi. Tash ndash tuj ndash mirë, ndash kesh që ka qitë pikën. Ja ka qitë pikën, unë e thashe, afërditën e kom, për cilin afërdit, nuk i këtë regova. Afërdita dhe makën, është knatësi që jemi bashkë në studion e emisionit një kafëm, Labin. Gjithashtu, Labin, falim derit shumë. Ja ki qitë pikën, po? Po, ja kom qitë. Edhe unë jam të e qitë kafën, se pikën zja kom qitë, po kafën. Qitë e kafën, ti. Nëse do në qonë andimoj, së është problem. Jo. A mësafirin dhëtë më shërbjy, normal. Zakonisht mësafirin dhëtë më shërbjy që dënë, lirisht mundesh, lirisht mundesh kështo. Edhe të shanku që të mundëm ja njës bisedës, pa pik problemi, dhe i za të bëhen kafet, po jo, midje, pa me rakeq. Halahile në Maldive. Halahile po. Edhe konga u kryu në Maldive, edhe spoti u bo në Maldive. Po, si thonë Labi, një rrugë e dy punë, kështo që shkum e festume dhe ditë lindjen atje. Ditë lindjen e... A me të regua jo? Po duhet, duhet. Do më thonë 20 vjetorin e lindje se kam festu atje? Nuk ka gjo ma knaci 20 vjetorin, po kështu për duke është si 20. Ah, falim ndërë që. Në shtatë dhe s'po duke, në për më bën qefin, po... Jo, po për duke, qka ardhë në tashtë, që edhe me të bordhën, po më duke me deti këkë e ardhë. Po, dashtë pak Labi, pak më për shtatë. Qëre, mirë është me mbaj të alat kujtimin e atjehet, përshkak se koha peshede, me të nësët dhe vëranë të me shri, kështët bilim me pas na me reflektu të qysh. Po, është të vërtit edhe konga për ma përkujtan ljabë, sarpë, që peshe, për ma përkujtan atë vend bukur, atë natyrë të bukur. Qysh kalove, urime e smari 20-jetorin, inshalla, edhe shumë shumë vite tjera. Shumë faleminderit. Kalove mirë. Shumë, shumë. Maksimum. Halahili së pritove edhe me ditinje me festu edhe nanën tjetër edhe me punu. Edhe ditinjen edhe më knaq, edhe me punu, gjitha ka pak, kështu që ka dalë mirë, po mënoj ka dalë një punë mirë. Mirë, a din o pritë mirë dhe me tonë, pa të komente... Ashtë një pritë, kam komente shumë të mira, kështu që i falenderoj nga zemra, gjithë adhuruësit, gjithë familjarën, me të shokë, dasha mirë, kush do që ka shkrujt,
Faleminderit nga zemra. Edhe do të mundohem çdo herë me sjell vetëm e vetëm këngë të mira. Tekstet mira që sjellin mesazh të mirë te masa. Domethënë edhe kjo këngë është me një mesazh shumë të mirë. Është shumë pozitiv teksti edhe besoj që edhe për këtë është pëlqy. Po gjithçka ka qenë më mërmendja në rregull, si pamja, si natyra, si gjithçka që ka dalë nga ne. Ja, çka të tash unë po flas ka dalë. Nashta ka bërë dhe vendit veten e vet. Po flas ka dalë shpirti tash. Po dhe ka mërmoni o labe ka bërë vet. Jo, jo, ajo kovi që edhe po flas ka dalë shpirti, kështu që thonë se në fakt atë vetëm me dalë ulën në vend ti mu dok mirë, kryesore ai vendi, vendi pol vet. Po, vendi pol vet, edhe më thon të drejtin, ko gjajëm frigu, sepse asnjëherë grim s'kom bë vet në klipet e mia, as frizuras, kur gjë. Domethënë këtë videoklip e provova. I provum gjitha vet. Domethënë krejt është prej shtëpisë. Ky klip. Jam xhirimet i ka bë. Unë në praktikisht kur e shikova klipin thash kjo pas ka investuar. Kjo ja po. Ma mërmenja se ka mënduar që koja një shumë të madhe. Po. Jo Labi, ne vetëm atë kamerën e kemi bli. Edhe kamerën me GoPro, domethënë e kemi xhiru. Edhe ka dal fantazi. Ashtu edhe po thojnë edhe njerëzit edhe ashtu kanë edhe komente. A ka gjë më knaqësi se faktikisht bashkëshortin me pas edhe kamerman. Palla, tamam jam një e lirë Labi. Nuk e di, vetëm unë e ky jemi kanë atë ty gjiru. Gjithashtu kemi pas edhe atë shoqërinë tonë që kemi pas me vete. Edhe ata kanë marrë pjesë në videoklip. Në videoklip, po. Po, që ishim bashkë me ata. Ishisha si që... Fritëzoj rastin ti përshëndes për mes emisionit. Po, a diçka më ka lënë interesant, në vikë interesant. Se nuk më isha mi vrejt bashkë mirë, se isha a jeti me... A, me besim, kanë thonë edhe shumë tjerë. Se nuk më isha me vrejt mirë. Ama jo, janë shoqëria jonë që kemi qenë bashkë atje. Ashtë Sabiti me Sabirin që i përshëndes, i falendroj shumë. Se, më të vërtetë, në fillim, nuk do ishin edhe me marrë pjesë, nuk e di që shu doke, se di që shu, a dalë mirë, a s'dalë mirë, po i thamë përprovojmë, nëse nuk dini mirë, s'ka probleme, hekim edhe sështë, po, dikur ju pëlqeje, tha po, dojna me dalë. Shtu që... A, e pa të pështirë për vetën, për me regullu vetën, dhe më të në regullimin e vetës? Për... Kom pas pak pështirë për shkak se ka qenë shumë nxehtë, Labi, dhe për atën ashta pak jo ato djerës, jo nxehti madh dielli se ne nuk kemi pas asnjë mbrojtje as kur gjë. Veç çat kamer edhe kemi dal kemi xhiru. Ama e bukur, që, e bukur kja kur realizohet diçka edhe çka as më tepër interesant. Më rëndësi që kam fjalë të mira, kjo po më kënaq atë. Po, edhe po ecë mirë, shoqër Zotit mirë është. E di që përjetimet janë të bukura kështu kur shkon diku edhe as më tepër e realizon, po ti faktikisht tek ai 40 vjetori se duhet me të mend tash ti në fakt e ki kongën që gjatë tërë kohës domethënë po, që kam të kujtu domethënë vendi çka aty ku çaj ku përjetuan tash po e shoh edhe në klip a dinë edhe po ma përkujtani çda tash po i shoh këtu edhe delfinat edhe kaj ku po edhe këtu besa jemi lo me peshkaqene me plot shumë interesant, tash shumë interesant. Kur jemi tek ty personal, tash po ndalna tek ditinja 40. A e ditë se kimë shku ata boni surprizë? E kam ditë. Okay, po, e kam ditë se kemi biseduar edhe më herët edhe kemi kthyer edhe vende të tjera. Se nuk e dishim pa sigurt se ku atin, ku po dojmë shku. Na kemi menduar edhe më larg me shku, po vendosëm në Maldive. Te kengurat keni dorë në Australi. Kena dosh edhe pak më larg, po. Po dash zotit jemi shëndoshe mirë, do të shkojmë. Po, ajo në bigjeta, shëndeti me pas, kur e ke shëndetin, atëherë gjitha janë. Po, arrien krejt. Kështu tash me fol me ty që ti po njëhesh edhe je shumë happy kështu, i pas ke mush bateria të lumë ata që t'kanë ndosma, se pas kemi kol ndosma. Po, valla, ja, dhe vërtit që i ku mush bateria të dhe më të vërtit po ndina shumë mirë, po një venda që i bukur, normal që po t'jip ke, që shme thonë, energji, po mërë që energji, atë shumë sa që së mundësh me marrë me me. Sa ju ramen dhejt? 11 ditë. 11 ditë? Po. A, qëra e? Nja 4-5 dit i kemi hum me gjirim, po nuk i kemi hum, s'moj me thonë që i kemi hum, se i kemi shfridzu. Dhe me thonë, më ngjesin e deri ka ora 11:30, i kemi shfridzu, jemi la e gjitha. Jemi rezit,
Po, une, a di çka doshta me pse të pyta se mirë që keni ndajt 11 ditë, po në fakt është realizuar edhe videoklipi. Se un për shembull me këta miq të miq, të cilët i kam faktikisht edhe të agjencioneve na ka ra për me ndajt edhe me diskutu, që ka çifte që shkojnë edhe po prishin atje. Jo, po inshallah nuk shkohet po prish atje. Po valla se po për me ne gjat me ne gjat u përlosë gjat nivel mos gjë çka bën. Po ndoshta ndodh po inshallah jo. Kur jesh djeli, a din që ish ma mirë, për shamo, që s'na bike dhe atë shumë ftyrë, se nuk ishe shanca me dalë pas ryze, për shamo, se nuk ishe kur farë mbrojtje. Po, mirë, okay. Mirë, dollë, mirë. Ne do ta përmbyllim bisedën bashkë me videoklipin, po para se të vim tek biseda, sezonën e dorësmave e kitë kompletume. Po, po shëqër zotit, falimderit zotit, mirë ashtë, mirë, si çdo herë. Mirë. Gjithçka mirë. Bashkë me vajzën? Bashkë me vajzën. Edhe ajo projektin që tash vone e qiti, edhe projektin e vetë. Tash ajo ka me qitë projektin. Edhe tash? E ri, po. Edhe një ka dalë, dhe më tonë, para 2 mujve, nëse zgaboj, 2 muj, 3 muj? Jo, ka dalë, kemi pas gjirimet e tonë atë vitit 3. A, okej. E kanë dalë ato, po tash e ka gati edhe kongën e re. Edhe videoklipin do të realizojmë tash, edhe së shpejti do të delë edhe me projektin e ri. Shpresoj që do të pëlqejë. Ndoshta ka bërë post në Instagram kongën e vjetër, edhe unë nuk kam mendoj jo, njerë, jo. Me tonë të drejtën, ajo është shumë e angazhume me mësime, me është në fakultet, kështu që ndoshta po mundohet, po nuk po mundet më të përgjigjesh edhe atë shumë muzikës. Po, nuk po e lënë keq, asa ne po dhe mësime, zakonisht, që... Zakonisht, na i marim gjithmonë edhe ato të mirat edhe të këqija, dhe me tonë, po e marë shambull edhe të mirat, po edhe nënë tjetër edhe kritikat. Po. A pa dikush që ta, a për dit nuk qëkan, nuk po qëka i ketë? Po me ndonë për, për klip, klipin? Po, për klip. Sa më din ka... Me tonë të drejtë, 99.9 kanë qenë komendet krejtë mirë. Krejtë pozitive. Krejtë pozitive. Po ka pas edhe prej atyune që ndoshta nuk po përshtatet klip, konga me vendin se ku e kemi realizu, po mu po ma mërmenja që po përshtatet gjithçka. Edhe konga, edhe vendi, edhe veshët, edhe gjitha. Kështu që nuk e di, po më varet ashtë dikujt nuk i pëlqen. Dikujt. E shprejat mendimin e vetë, se jo. Se jo. A mundër që t'ja piken me qiteli? Po i banë, bre, pse jo, gjithë shka për cilët edhe me qifteli, ma mërmenja, pse jo. Jo, veç po thamë kështu, Abdin, me mundu refrenin, për shamu me qiteli, po... Po, valo, jo, jes di, unë, Abdin tje? Jo, une, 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 mëj, veç me bo që, qëre. Qitja pikën, o qitja pikën, ca këto datën, ca këto ditën, qka kam betë, hajta kalim krejt, vesh pa ty jo, jos munde me nejt. Qitja pikën, o qitja pikën, ca këto datën, ca këto ditën, qka kam betë, hajta kalim krejt, vesh pa ty jo, jos munde me nejt. Kryse gjithë jo që faktikisht e ndëgjut referenin live, e di që e keni pa edhe hynin në YouTube, dhe me tonë edhe me kliku, e keni kongën qitja pikës, po qëre, ju që keni vendos, jeni në dilema, a mu martu si vjeta jo, a për dita për edhe ca këto datën, edhe qitja pikën, që që mëse zgatë një shumë, mëse me nëni dy ere, dhe me thonë, është koha juj, që ju dhëtë pa tjetër me vendos datën, edhe ditën, edhe praktikisht, me atë qitë pike. Sa ma shumë dashni, sa ma shumë lëmëturi, knaqësi, harmonin, familje, qëre... Pse jo? Edhe teksti thotë kështu. Le teksti, le konga. Po, për me ju kaltu që ka dashnia që e ku është. Po, është din me shi ju. Po, valo, edhe du të me dalë me sheti, du të me dalë me pa... Edhe normal që rritët edhe dashnia. Definitivisht, në shëqër për zotit që e ke edhe bashortin, që përshtatin i bashkë, edhe keni një gjutë për bashkë, edhe në anën tjetër është një motivus shumë i madhe joti. E mbi gjitha është ajo kryesoria edhe e mira është që faktikisht mundësh që
mi ja përcaktu vetit edhe punën, por edhe në anën tjetër knaqësinë edhe shëtitja. Po, e vërtit. A dash Zoti, falënderojmë për çdo ditë Zotit, për zonën që më ka dhënë, për shëndetin që kemi edhe për harmoninë familje. Kjo është e gjitha. Unë e di që këto momente garante edhe tek Instagrami, një kafe me Labin garante është postu, po unë nuk hyna, po. Është postu edhe fotoja bashkë, është edhe një Instagram, kështu që, a përdit, unë vishë më imetron ty të punon fshneta, mësë në alas njëre. Falinderit shumë Labi edhe ty, që gjithë mund gjenë kohë edhe për krahje, për gjithë artistat. Edhe plus sepse ne kemi nevojë normale edhe me i promovu këngët tona dhe me qenë sa më afër me popullin. Kështu që faleminderit shumë. Edhe ty të uroj shumë shëndet, suksese, punë të marrë. Edhe unë pe teje, kështu se teje këtu ullën, unë ullën, Albi me Adzeni me Guxonin për me e popëstojnë atje, po në anën tjetër edhe aje joti shumë i shpejt, që në ma shpejt se rrati e pas ka qitë faqe të ndër. Kështë që unë e piteje për bëjt dhe me thonë me një herët e istastori po e qesë dhe me thonë edhe unë prej te e kështu. A vërdita dhe makun e kene për ndryshe edhe në Instagram official, është kështë që mundëri me hy edhe me abu edhe follow edhe me për cilë vazhdimisht. Gjithë këtë biset që e patëm edhe nuk ke biset e gjatë, por nbi gjitha është relaksuse, është promovuës si një farënyre, e qëllimi gjithë shkapit është që faktikisht të shohim videoklipin edhe nbi gjitha të dëgjojmë kongen, se gjithë mund e komparim me ndëgju kongen. E na u pafshim veç për të mira në projekte tjera. Falimderit shumë, Labi. Shumë falimderit për gjitha. Falimderit. E ndjekim që t'ja piken, edhe ju mësë me ndoni dy ere, po vendës një datën edhe piken që t'ja. Që t'ja piken, o që t'ja piken.